Detajet e reja kanë dalë në pah nga ngjarja rënde ndodhur një ditë më parë në Vlorë, ku një 56 vjeçar u dhunua fizikisht deri në vdekje nga tre persona të tjerë. Tre autorët janë arrestuar nga policia e Vlorës dhe janë Astrit Ahameti, 48 vjeç, Nusret Hoda, 57 vjeç dhe Agron Hameti, 56 vjeç. Stav Rimino, 56 vjeç, nuk vdiq aksidentalisht sikur u raportua pas ditën e djeshme, por humbi jetën si pasojë goditjes me grushta, shkelme dhe me sende të forta për vdekje nga tre persona për motive pronësie. Autorët e këtij krimi janë dy vëllezërit Astrit dhe Agron Hameti, si dhe i afërmi i tyre Nusret Hoda, ndërsa viktimë ka mbetur shtetas si Stav Rimino. Gjithçka ka ndodhur për një sharje mes viktimës dhe njërit prej vëllezërve Hameti, duke bërë që mes tyre të nisë sherrri, i cili ka rezultuar tragjik për 56 vjeçarin Mino. Ndërsa në dëshmina autorëve të ngjarjes dhën para policisë, ata kanë deklaruar se nuk kanë pasur asnjë qëllim të vrisnin Minon, duke u shprehur se gjithçka ka ndodhur aksidentalisht. Sipas tyre, 56 vjeçari ka rënë pas goditjes me një gur dhe ka psuar gjak derdhje, ndërsa kanë shtuar se nëse ambulanca do të kishte mbërritur më shpejt, mund të kishte shpëtuar, e ndërsa të dyja familjet ishin të varfra dhe miq me njëra tjetrën. Por pas autopsisë në trupin e viktimës u zbulua e vërteta, pasi janë konstatuar shenja dhune, duke sjellë arrestimin e tre personave të cilët akuzohen për vrasje me dashje në bashkëpunim. Ngjarja ndodhi përpara një lokali në zonën e plazhit të vjetër, ku personat e përfshirë në sherr edhe banonin.